Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Sot do të flasim për disa kafshë që kanë jetuar në tokë para 65 milion vjetësh. E këto kafshë janë dinozaurat. A keni parë në ndonjë film dinozaura? Unë e kam parë. Ke po? Bravo. Edhe Deti e paska edhe bluzën me dinozaura. Atëherë sot do të mësojmë disa fakte interesante për ta. Gjëja e parë që duhet të dini është se dinozaurat kur nuk kanë jetuar bashkë me njerëzit. Njerë kanë jetuar dinozaurat në tokë, ata kanë jetuar në tokë për rreth 135 milion vjetë, pra për një kohë shumë të gjatë, e më pas janë zhdukur, e pas një kohë të gjatë kanë filluar të jetoj njerëzit. Pa ju intereson juve të dini se a ka pasur shumë lloje të dinozaurave. Po a mendoni se kanë qenë ata të mëdhenja po të vegjel? Të mëdhenj, bravo. Atëherë kanë ekzistuar shumë lloje të ndryshme të dinozaurave, dikund rreth 500 specie janë zbuluar nga shkencëtarët. Ata kanë gjetur eshtra të ndryshëm, fosile dhe kanë zbuluar rreth 500 lloje të dinozaurave. Disa kanë qenë shumë të vegjël, so macet ose qenë që i kemi në sot, por disa kanë qenë shumë të mëdhenj, gjigant kanë qenë. Gjithashtu do t'ju tregoj se me çka ushqeheshin dinozaurat. A ju shkon mendja se ndoshta me çka janë ushqyer? Qka? Me njerëz. Me njerëz? Jo, nuk janë ushqyer me njerëz, sepse njerëz atëherë nuk kanë jetuar, por gjithsesi disa dinozaur janë ushqyer me bim, për shembull me bari. Ka qenë një dinozaur që quhet Triceratops, edhe ai dinozaur është ushqyer vetëm me pemë dhe me bari. Edhe arsyeja pse emri i tij është Triceratops është se fytyra e tij i ka pasur tre brirë. Edhe Triceratops do të thotë fytyrë me tre brirë. Gjithashtu, ka pas edhe dinozaur të tjerë, për shembull me emrat Diplodocus ose Tyrannosaurus Rex, edhe ata janë ushqyer me mish. Gjithashtu, Tyrannosaurus Rex ka qenë edhe është ende grabiçari më i rrezikshëm edhe më i frikshëm që ka ekzistuar ndonjëherë në planetin Tokë. Ai ka qenë shumë i madh edhe ka pasur në gojën e tij 60 dhëmb të mpret sikur thika. Prandaj ka qenë shumë i rrezikshëm edhe shumë i frikshëm. Po a ju intereson juve të dini se përse janë zhdukur dinozaurat? Pse nuk ekzistojnë më? Atëherë do t'ju tregoj. Nuk dihet arsyeja e saktë se përse janë zhdukur, por që shkencëtarët kanë disa ide dhe teori të ndryshme. Njëra prej tyre që besohet më së shumti është se në tokë para shumë vitesh ka rënë një asteroid shumë i madh, edhe ai ka shkaktuar shumë tërmete, ka shkaktuar edhe vulkane të ndryshme, edhe prandaj është bërë shumë nxehtë në tokë dhe të gjithë dinozaurët kanë vdekur, pra janë zhdukur. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.